pas përurimit të zyrave të reja në drejtorinë e policisë Tiranë, vim këtu në komisariatin nr. 2 për të përuruar zyrën e shërbimeve unike ndaj qytetarit, cilat janë konceptuar si mjedise ku qytetarët mund të ndërtojnë një marrëdhënie të re ndërmjet institucionit, policisë shtetit dhe problemeve që duhet të zgjidhin pranë policisë shtetit. Siç e dini, volumi i shërbimeve që marrin qytetarët pranë policisë është shumë i madh dhe këtu kanë parasysh jo vetëm shërbimet administrative, por dhe shërbimet që kanë të bëjnë me kallëzimet ndryshme të qytetarëve. Këto zyra japin zgjidhje njëherë mirë pritjes së qytetarëve pranë policisë shtetit, pa burokraci, pa humbje kohe dhe mbi të gjitha duke shmangur në mënyrë totale praktikat korruptive për policisë shtetit, dhe nga ana tjetër mundsojnë zgjidhjen përfundimtare të problemit që ju tashmë e dini, kur qytetari paraqitej pranë policisë shtetit dhe nuk merrte zgjidhje për problemin e tij për shkak se nuk merrin në konsiderat kallëzimi me pretendime të ndryshme. Jemi duke modernizuar shërbimet e policisë shtetit ndaj qytetarëve, jemi duke krijuar një platformë komunikimi të qytetarëve me institucionin dhe policinë e shtetit, duke besuar që kjo është mënyra më e mirë për ndërtuar partneritetin ndërmjet policisë së shtetit dhe publikut, si e vetmja rrugë për të luftuar siç duhet krimin organizuar dhe kriminalitetin në tërësi. Në çdo komisariat, në çdo drejtori policie në gjithë Shqipërinë do ndërtohen zyrat e shërbimit unik, në mënyrë që qasja institucionale ndaj problemeve të qytetarit mos jetë qasje policore, por të jetë qasje miqësore me frymën e partneritetit dhe bashkëpunimit me qytetarët. Ka vetëm një mënyrë për të arritur rezultate të forta dhe të qëndrueshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe paligjshmërisë në tërësi, dhe kjo është vetëm rruga e partneritetit me qytetarët, me median, me gjithë aktorët në shoqëri të cilët kanë një kontribut të caktuar në luftën kundër paligjshmërisë dhe kriminalitetit. Ju e shikoni që puna jonë është e fokusuar në të gjitha drejtimet, nga njëra anë për të ngritur policinë e shtetit në këmbë dhe për të luftuar palishmërinë në cilën do formë të saj, dhe nga ana tjetër për të forcuar kapacitetet infrastrukturore dhe teknologjike të policisë së shtetit, ashtu siç edhe për të forcuar kapacitetin buxhetor të policisë së shtetit. Është realisht për të përshëndetur vullneti i qeverisë dhe i parlamentit për të miratuar një buxhet me rritje për vitin 2015 edhe për policinë e shtetit, për të bërë realitet më së pari infrastrukturën dhe teknologjinë moderne të policisë së shtetit për të luftuar kriminalitetin, nga ana tjetër për të bërë realitet mundësinë që qytetarët ndjehen partner dhe bashkëpunëtor me policinë e shtetit në luftën kundër kriminalitetit, por gjithashtu edhe për të kontribuar drejt për drejt në rezultate të qëndrueshme në luftën kundër palishmërisë. Ne jemi shumë të fokusuar për të rritur kapacitetet e policisë së shtetit, edhe nga pikpamja e kapaciteteve të lëvizshme, makina e kështu me radhë, ashtu siç jemi shumë fokusuar që nëpërmjet teknologjisë t'i ofrojmë qytetarëve mundësi që të aksesojnë më njëherë shërbimet e policisë, nga telefoni, nga shtëpia e kështu me radhë, dhe për ta bërë më të lehtë mundësinë që të përfitosh shërbimin nga policia e shtetit pa u dashur të vish qoftë edhe personalisht në ambientet e policisë së shtetit. Këto zyra janë sigurisht një risi në mundësinë që qytetarët kanë për të bashkëpunuar me policinë dhe për të marrë shërbime ndaj policisë. Unë besoj nuk është e largët koha kur qytetarët paraqiteshin këtu, prisnin trotuar, vinin dhe rrinin pas dere, nuk kontaktonin dot me oficer policie, i thuaj prit sa të vi inspektori, prit sa të vi specialisti i policisë zonës. Kjo kohë ka marrë fund njëherë mirë. Në drejtorinë e Tiranës është bërë realitet zyra e shërbimit unik. Në komisariatin nr. 2 sot vim përurojmë pikërisht këtë ambient që shërben për lidhjen ndërmjet qytetarëve dhe policisë së shtetit, por mbi të gjitha për të krijuar perceptimin e partneritetit të qytetarët. Në vijim, në çdo komisariat dhe në çdo drejtori qarku do ndërtohet një ambient i tillë për ta bërë shumë më të lehtë, shumë më miqësore dhe me sigurisht me frymë bashkëpunimi dhe partneriteti lidhjen që duhet ketë komuniteti, shoqëria, qytetarët me policinë e shtetit.